flasim tani për vlerat ushqyese të freshit. Me ne në studio nutricionistja Arolina Naço. Faleminderit që keni ardhur edhe sot për të na njohur më gjerësisht me elementët ushqyese të freshit. Ku juaj kërmilli, të cilin e kapëm me presh në dorë? Ta kapësh kërmillin duke na ngrënë freshin me presh në dorë, bie. E kemi në tryez. Ndalemi pak tek vlera. Flasim pak për vlerat e këtij perimi, i cili edhe agronomi tha që është shumë i rëndësishëm dhe ka shumë vlera. Në fakt ndryshon duke parë edhe vetë bimën, kemi një diferencë në ngjyrat, kështu që edhe përmbajtja në vlera ushqyese ndryshon nga pjesa e freshit. Pra mund të themi nuk është e njëjta në përqindje në formë në çdo pjesë që mund të marrim ne të freshit. Mm-hmm. Duke qenë se që në fillim le të themi freshi në pjesën e parë të bardhë që konsiderohet edhe pjesa e rënjës dhe aty ngjason shumë edhe me hudhrën edhe me qepën, ka një përqindje më të lartë në kripra minerale dhe në fakt çdo bimë që është rënjë, siç mund të jetë karrota, pandxhari, freshi, qepa, ka një si goxha më të konsiderueshme në kripra minerale, po asi është aty depozita që furnizon edhe gjethet edhe pjesën e sipërme të bimës. Në pjesën e sipërme që janë fletët në ngjyra jeshile, aty ngjason edhe me produkte të tjera që janë fletët, siç mund të jetë spinaqi ose produkte të tjera në formë gjethesh. Kështu që kryesisht pjesa e poshtme ka një sasi të konsiderueshme në kalcium, në hekur, në magnez, në mangan. Po, pjesa e parë le të themi. Ndërkohë kur kalojmë në pjesën e sipërme të freshit, kemi një sasi të konsiderueshme në vitaminat e kompleksit B, që shpeshherë dëgjojmë nga të gjitha produktet, duke zënë B6-ën, B9-ën dhe vitamina C që është përsëri në sasi të lartë, por edhe vlera antioksiduese, të cilat lidhen me grupin kryesisht të flavonoideve. Si produkt, nuk është një produkt me shumë kalori. Kemi një sasi diku ke 100 gram presh, na jep një sasi kalorike diku ke 60 kalori. Asgjë fare. Sa është doza e konsumimit të preshit në dietën tonë ditore, sa duhet të konsumon? Por mund të them diku ke 100-150 gram për person. Varet nga forma e gatimit sigurisht, sepse nëse do hahet i gjallë, aty mund të marrë më pak sasi sepse ka edhe një volum më të madh, ndërkohë kur gatuhet, që mund të jetë në gjellat tona tradicionale, siç janë tava të ndryshme ose gatimi i gjellës që është pjesë e traditës tonë, aty mund të merret një sasi më e madhe, pasi ajo mbet një sasi të volumit të vet. I kthejmë. Ja ku i kemi në tavë. Është pamja shumë e mirë, është një tavë me presh, me mish, me gjethe dafine. Është fokusuar në kamerë dhe imagjino se sa shije të mirë ka. E kemi edhe një tavë të thjeshtë preshi dhe në sallatë që shkon shumë mirë atë sallatën dimrore që e preka pak më parë edhe me e kuzhinierën Fabiolën me ullinë fantastike. Është fantastike dhe unë do të rekomandoja konsumatorit që ta preferojnë shumë më shumë pasi ka periudhën e dimrit dhe qepën e mund ta kemi dhe ndoshta më të futur në tryezë edhe gjatë verës. Kështu që le të shfrytëzojmë një pjesë e konsumimit të përditshëm të gatimeve bazë, mund të zmucojmë shumë mirë preshin në vend të qepës, duke filluar që nga supa, por që nga edhe kaurdisja që bëjnë shpeshherë ranvisat me salcën e domates edhe të qepës, mund të ndonsojmë më së miri edhe preshin. Në fakt, në salata, preshin përveç se jep një shije të mirë, jep edhe pamje të bukur, sepse me të mund të luash në format, në mënyrat të cilën e pret, në forma të ndryshme, ajo rumbullake, në formë të pjerë. Po, dhe aty ajo forma që ndoshta për fëmijët mund të ishte një formë e lezetshme në fije. Ajo forma ti si balluke. Me që jemi tek fëmijët, në çmosh duhet filloj konsumimi i preshit? Në fakt, fillon minimumin të 10 muajsh, e tej mund të fillojnë, pasi ka disa fibra pak më të forta. Sigurisht që masa nuk jetë shumë e madhe, si erën e parë, por edhe në vazhdimësi nuk mund të jetë një sasi një pjatë gjellë me presh, siç mund të hajë një i madh, por mund të jetë pjesë e gatimit të tyre, të suprave të tyre. Mos harojmë që preshi ka një veti shumë më të mikra has qepës edhe hudrës, që do thotë ka një sasi arome pak më të ullët që shpeshherë në nabezdis hudra ose qepa. Kështu që është një zmendësues shumë i mirë edhe për persona që nuk janë tolerant ndaj aromës. Jo, do doja t'i kthesha pak sa asaj çfarë ne nisëm për të folur pak më përpara për vitaminat, dhe që përgjithsisht tek pjesa e dytë, jo tek koka, por tek pjesa e trupit e preshit ka një përqindje dhe i koncentrim shumë të madh të vitaminave B. Tani do doja të dija apo jo? Jo, ishte të kriprave minerale, ndërsa te pjesa e gjetheve kemi më shumë të vitamina B. Po, okay.
të gjethet, pra, qiko sipër i bie. Tani unë dua të di, këto vitamina B si ndikojnë në shëndetin e atyre organizmit tonë. Në fakt, veçantia e përveç acidit folik që ne kemi folur që është shumë i mirë për gratë gjatë shtatzënies, sidomos gjatë semestrit të parë të shtatzënies, pasi ndihmon për të parandaluar defekte të ndryshme në zhvillimin e qelizave që mund të krijojnë tubin neutral të foshnjës, të posalindurit. Nga ana tjetër, ky acid folik është jashtëzakonisht shumë i dobishëm edhe për persona që vojnë nga sëmundjet kardiovaskulare. Kjo pasi ndihmon në nivelin, duke mbajtur në nivel më të ulët të homeokisteinës. Homeokisteina është një substancë e cila ndikon negativisht në sëmundjet kardiovaskulare, si ato të artereve, por dhe ato të koronareve, pra që të arteret që furnizojnë vetë zemrën me gjak. Ky është një nga elementet pozitiv, por mund të themi që preshja është një nga aleatët më të mirë të sistemit ton kardiovaskular dhe personat që vuajnë nga hipertensioni ose kanë yndyrna të larta në gjak, ose kanë një gjenetik, një prirje gjenetike, është shumë e rëndësishme të ta kenë pjesë të dietës të tyre preshin, pasi përmban alinin. Alinin është një substancë që përmban grupi i familjeve të preshit, të qepës edhe të hudhrës, e cila pasi prihet preshi, këtu ka një veçanti, është mirë të qëndroj pak në kontakt me oksigenin që në mënyrë që alinina që të kthehet në alisin, një substancë e cila ka jashtëzakonisht shumë benefite në sistemin tonë kardiovaskular. Pra, pasi presim preshin, është mirë të rritë disi, ose dhe të pritet në këtë formë edhe më të himët, ne përfitojmë edhe më shumë nga alisina. Alisina është një substancë që ndihmon në parandalimin e zhvillimit të kolesterolit në gjakun tonë, pasi ndikon në uljen, le të themi, të enzimave që stimulojnë prodhimin e kolesterolit në mëlçinë tonë. Ky është efekti mbrojtës ndaj kolesterolit. Gjithsesi, kemi edhe një efekt tjetër përsëri që ndihmon në parandalimin e trompocideve, pra nuk kemi koalgim gjaku, piksit të gjakut dhe zhvillimin e tropozave në gjakun tonë, dhe në këtë formë përsëri ndihmon prapë sistemin tonë kardiovaskular. Dhe si çdo perim tjetër, përmban një sasi kaliumi të lartë që ka efekt diuretik, pra largon likidet e tepërta të akumuluara në trupin tonë në formë që hul përsëri hipertensionin. Po për sa i përket tretjes së tij në stomak, efektet përsëri është një perim shumë e mirë duke luajtur një rol shumë fisht, mund të themi. E para është që përmban edhe një sasi të konsiderueshme në fibra, diku ke 100 gram preshne marrim 2 gram fibrash, dhe të cilat janë dhe fibra të tretshme dhe fibra të patretshme, dhe përsëri ka një efekt antiseptik shumë të mirë, duke luftuar edhe duke patur veprim edhe si antibakterial, edhe antiviral, por edhe antimikotik. Në këtë formë rregullon shëndetin dhe imunitetin e aparatit tonë tretës, duke bërë që çdo produkt që ne konsumojmë me ushqimet tona apo edhe vetë preshi ka një përfitje më të madhe të vlerave ushqimore që ne marrim. Ka luan rolin e ushqysit, le themi, si lëndë ushqimore, pra si prebiotik në këtë rast, jo probiotik, të florës tonë intestinale, duke ndihmuar përsëri, le të themi, imunitetin e aparatit tonë tretës. Kështu që persona që kanë prirje për të mos patur një tretje të mirë, probleme me kolitin e tyre, fryrje barku, do të një lehtësojmë mjaftueshëm. Në çfarë forme mund ta konsumojnë këta persona? Në këta persona, nga që shpeshherë kanë, mund të kemi edhe probleme që mund të fibra në sasi të madhe të menjëshme mund të jap shqetësimet e kundërta, preferojmë të jetë i gatuar. Në mënyrë që të jenë ato fibrat të pranishme, por jo dhe aq të vështira për të tretur. Por në formë lëngu mund ta konsumojnë preshin? Po, edhe veçantia është që preshi ka një sasi të vogël, një përqindje diku ke 0.3%, 0.3 gram në 100 gram presh të acideve yndyrore, të cilat kur ne i zjejmë dhe mund t'i bashkojmë edhe me mjaltë në këtë rast, ndihmon jashtëzakonisht shumë mirë për probleme që mund të kemi të ftofjet ose kur kemi një zë pak të ngjirur, do ndihmon jashtëzakonisht shumë mirë që të rikthehen në parametrat e normale. Pra, nëse na ikën zëri, e gjetëm zgjidhjen, bim lëng preshi. Lëng preshi bashkë me pak mjaltë do ishte ideal. Me mjaltë, se pa mjaltë është çik i vështirë, kam përtypjen unë për ta. Mund të bëhet edhe në formë koncentrate, ndoshta për fëmijë që mund të mos pinë dot kollaj çaj, pra mund të bëhet në formë koncentrate me pak mjaltë dhe të jepet në formë shurupi, që sidomos për fëmijë që mundohemi të japim sa më produkte bimore dhe jo produkte kimikate dhe eliminojmë sa më shumë shurupat e tregut. Mirë do ishte. Këto efekte pas ka të njëjtë me qepën. Po, ndoshta ka një aromë më të këndshme. Për sa i përket grup moshës së tretë apo neve të rinjtëve, sa duhet ta konsumojmë atë?
do konsideroj një grup mosh të cilët janë të prirur për të patur probleme në lidhje me formimin e kristaleve ose gurë në veshka ose në kolecistën ton, pasi prishisit dhe disa nga produktet e tjera bimore, përmbaj një sasit të konsiderushme në oksalate. Të oksalaket kanë prirje që të formojnë gura më shumë, pra një personi cili ka kristale në veshkat e tij ose gurë që themi ndryshe, por mund të ketë edhe gurë në kolecist, mirë është të kenë kujdes në sasi. Nuk flasim që nuk duhet ta kenë në menunë e tyre të përditshme, por duhet të kenë kujdes në sasi që mos jetë në sasi të egzageruar të tipit 4 herë në javë. Kjo është sasi e egzageruar, mund të themi. Për të ndihmuar persona që kanë anemi, do konsideroja që kombinimi më i mirë do ishte i mishit të kuq, pra i mishit të vit që ka një sasi goxha të lartë në hekur, së bashku me preshi, pasi përmban një sasi hekuri pavarësisht se është në formën bimore. Dhe sasiat vitaminës C që përmban ndihmon në përfitjen e hekurit në këtë rast. Më pëlqen kjo këshill për të gjithë anemikët. Ja, tava që ju sugjerojmë. Presh me mish, është reacion tamam individual. Jo i egzageruar, mund të themi, është reacion normal. Po, është reacion normal. Po, shumë vogël po duket, pak është. Në fakt, në momentin që isha tek kuzhina, përse zakonisht i hidhet preshit shumë limon, shumë uthull? Në fakt, është çështje shijesh, për të thyer ndoshta dhe ëmbëlsinë që ka vetë preshi, por nga ana tjetër për sasinë e hekurit që ne përmendëm, limoni ose uthulla e përforcon përthithjen e hekurit që përmban vetë mishi i kuq, por edhe vetë preshi në këtë rast. Pjesa tjetër që neve nuk folëm fare është pjesa e le të themi mbrojtjes ndaj sëmundjeve tumorale në këtë rast. Njihet si një nga produktet të cilat ndihmon njerëzve kanë shumë tumoret e aparatit tretës, mm-hmm. duke filluar që nga stomaku jon por edhe të kolonit. Kemi gjithashtu kerketinën që është një substancë antioksiduese me forcë goxha të lartë antitumorale që ndodhet edhe tek shega që ne shpeshherë flasim. Mm-hmm. E cila ka një veti goxha të lartë mbrojtje në tumorin e gjirit, por edhe kamboferol, që është përsëritë kjo një substancë antioksiduese që ndihmon njerëzve shumë në parandalimin e tumorit të ovareve, se pra preshi është një nga produktet që duhet konsumuar me patjetër për femrat në këtë rast. Me se s'bën. Por edhe për prostatin, tumorin e prostatës përsëri ka një efekt shumë të mirë. Dhe mos harojmë që siç përmenda vetit antiseptike, pra antitumorale, antimikotike, janë shumë të mira për çdo lloj infeksioni që ne mund të kemi në trupin tonë, sidomos hapa të fshikës urinare në këtë rast, të cilat luajnë një rol shumë mbrojtës dhe kurues, mund të themi, sigurisht që janë në hapat e para të një inflamacioni që ne mund të kemi në trupin tonë. Që mund ta parandalojmë nëpërmjet konsumimit të preshit, që mund të jetë në format që përmendëm pak më parë. Po, mos harojmë edhe gjithmonë që preshi gjithmonë kombinohet me një produkt ushqimor, kështu që vetë preshi dhe perimet e tjera që mund të jenë në kategorinë e preshit, nga ana kalorike nuk na shtojnë, por shpeshherë ka dhe receta që kombinohen me pana ose me gjalp shumë. Ose bechamel, ose... Unë nuk jam kundër produktit të panës, por të kemi pak kujdes që të jetë më mirë ajka e qumshit, që është një produkt më organik se sa pana e cila është një yndyrë. Në shumicën e rasteve pana që është vegetariane, pra që vjen nga një burim bimor, është shumë më e dëmshme. Tani, ti ndajmë pak sa edhe vaktet kur duhen konsumuar, kur nuk duhen konsumuar, përgjithsisht ka nga ata njerëz ose të paktën po imagjinoj unë që ka nga ata njerëz që mund ta nisin ditën duke ngrënë një produkt me presh, mund të ketë, nuk e di nëse ka. Duhet konsumuar në mëngjes, se në drekë, në darkë? Mund të konsumohet, mund të themi nga ana dietologjike, nga ana pasaj praktike, se sa ne do ekspozojmë njerëz të tjerë dhe mund të bezdisim me aromën e preshit, është tjetër pjesa, jo? Pra, është hamë vete. Por në qofë se do jetë në formën e kombinimit të ullimve, të preshit, të bukës, ose dhe të pak djathit, jo në formën e gjelës vetë vetiu. Ose madje... të japu një sugjerim për mëngjes, Elmas, me gjëj. Me presh. Po, në omletën që bën ditën e djetë, mos i hidhë qep, hidhë i presh, edhe gjyra bëhet shumë e bukë, pak majdanos, dhe ja, jakë u nisë ka dita duke ngrënë presh. Je bërë eksperte, jo? Je bërë eksperte. Ka më duar shumë. Në formë e mëlesë do ishte një burim shumë i mirë, le të themi, të fibrash
edhe të kombinimit si për shije, por edhe në vlera ushqyese. Gjësa këtë darka sigurisht mund tjetë i njëti opcion për darkë, omleta me pak presh, ose mund tjetë në formën e supës, ose mund tjetë në formën e preshit pa shuqëruar, e pa ngarkuar me mish në darkë, në formën e janis të thjesht, me pak limon, ose me pak orizën, me pak në këmish pule. Edhe në qofë se ne do duam përsëri ta shoqëroj me pulën, por kemi probleme me hekurin, do preferoj që nga pulët marim pjesën e kofshës, duke shoqëruar prapë me preshin si opcion në vënd të mishit të kuqë, për dikë që nuk e konsumon mishin e kuqë. Rolina? Edhe, mos harim që është një nga elementet që mund të kombinohet shumë mirë si smoothies ose si lëngë, pra ne mund të marim lëngun e preshit, ne thamë që krahas qepës është pak më i pranueshëm në shijen e vetë, po ndërkohë ka një vlerë jashtëzakonisht shumë të mirë për të kaluar një detox, për të bërë një pastrim të organizmit tonë në këtë formë, pasi largon goxha toksina nga organizmi jon, dhe duke rigjeneruar edhe qelizat e që nga mëlçia deri ke aparati jon tretës. Me cila do ishte më i mirë kombinimi, domethënë për të bërë lëngun detox me preshin, me çfarë perimetit? Dhe do e kombinoj jashtëzakonisht shumë mirë me familjen e selinos. Ose të majdanozit, ose të koprës, mund të themi, e cila ka përsëri një forcë goxha të fuqishme diuritike dhe le të themi pastrimit të aparatit tonë tretës. Okej, nëse zonja tona të donin të bënin këtë lëngë detox për të pastruar organizmin nga toksinat, por edhe në një farë mënyrë për të hequr edhe kilet e tepërta, në sa kohë duhet ta ushtrojnë të gjithë këtë praktikë dhe duhet të bëjnë çdo ditë lëngun e freskët apo ta bëjnë lëngun në një enë të madhe dhe ta vendosin në frigorifer? Në fakt, nëse flasim nga përfitimi i lëngut që del nga aparatura, pra që nuk gatuhet, nuk zihet, preferojmë gjithmonë të jetë e konsumuar në moment pasi shtrydhet, pasi mjekese vlerave ushqimore do humbasin. Dhe ndoshta kombinimi me disa elemente të tjerë do bëjë më të pranueshme pijen e lëngut të preshit, siç mund të jetë molla jeshile për të dhënë pak aftësinë edhe jo dhe pak erza. Selino dhe erza të ndryshme majdanozin, koprën, kështu që do ishte një zgjidhje shumë e mirë, por jo duke ekzagjeruar. Mund të bëjmë një kur të kuqe një javë, dy javë, por pa e patur ekzagjerim. Derisa për personat që vuajnë nga problemet e kolesterolit ose problemet e hipertensioni dhe mund të kenë një tension jo të rregullt, pra jo një tension. A kanë lëvizje të tension? Që kanë një lëvizje të menjëhershme dhe thjesht kanë një rritje në mënyrë që mos marrin medikamente për të agrevuar, mund të provojnë duke marrë një sasi preshi me majdanoz ose me selinoz, siç thamë, do të ndihmojë mjaftueshëm për të ulur një sasi për ta stabilizuar në një farë tensioni të lartë. Është mirë që të kombinojmë që të dyja pjesët e preshit, siç thamë, dhe pjesën e parë që është pjesa e bardhë, por edhe pjesën e gjetheve mos harojmë në gatimet. Pra të gjithë preshin në tërësi, duke evituar vetëm pjesën ndryshon përbërja në vlerat ushqimore. Është një produkt që thamë gjithmonë duhet të pritet, të lihet pak dhe më pas të konsumohet në mënyrë që përfitojmë sa më shumë nga efektet e mira që ka. Dhe kombinimi i tij në gatim me uthullën e mollës ose me limonin përforcon përfitjen në vlerat ushqimore që ai ka. Shumë mirë. Besoj kemi thënë të gjitha. Besoj që po, faleminderit që ishe ditën e sotme. Faleminderit. Ndërsa tani së bashku do të ndjekim një recetë nga ato që vonë kanë ardhur në Shqipëri dhe voni kemi provuar, madje mund të ketë ato persona që nuk i kanë provuar asnjëherë, është sushi me presh. Preshi origjinën nga shqiptarët, po do marrim një diçka nga Japonia, ta bëjmë në formë sushi. Do ta ndajmë preshin me pak delikatesë. Do mundojmë të heqim gjithmonë fletat një nga një. Do marrim edhe pak nga jeshile për të luajtur me ngjyrat. Më pas, preshin, fletat do t'i kalojmë në ujë të valuar. Ujnë gjithmonë fillim do t'a kemi të kryposur. Shtojmë fletat. Në basë 5 minutash i heqim. Shtojmë këtu. Fillojmë i hapim. Fillojmë me procedimin e sushit. Gjithmonë për të ndihmuar që të bëjmë një role, na duhet kjo lloj kashte. Atëherë, marrim preshin,
Gjithmonë kemi spërkatur me pak vaj për t'i dhënë ndriçi. Hedhim si për orizin. U shpëndaj. Në mënyrë konstante, gjithandej. Dulojmë pak me ngjyrat. Domatet, i shtuam. Dhe fillojmë. Kjo e përdorim më tepër për ta shtrënguar pak, që të jetë në mënyrë sa më e ngjeshur. Këtu kemi formuar, do bëjmë disa të tjera që të luajmë pak me ngjyrat. Këtu kemi bërë ngjyrë të kuqe. Do shtrem por prap presh. Që të luajmë me kasavetin, të presh julienë. Shtrem por prap bazën. Shtrem kasravecë. Të prerë zhulje. Fillojmë me procedurën e mbledhjes. E lëmë këtu, të pushoj pak. Dhe fillojmë i presim për montim pjata. Vazhdojmë për montimin e pjatës. Presim fletat e preshit, pjesën e poshtme, që është jeshilja, për të dhënë atë shijen dhe dëshirën e një pjate që është në të vërtetë sushi, po gjithmonë me preshin. Fillojmë me dekorin e pjatës, fletat e preshit që lidhëm në fillim, i lidhim. Dhe për dhënë pak idenë e sushit, futu në mes edhe algë që mos atrasten dhe algën, e presim. Sa hollë të mundë. Marim pak farat e domateve. Të luajmë pak me dekorin. Shtojmë pak vaj ulliri. Dhe sushi shqiptar me fletat e preshit është gati. Ju bëftë të mirë. Fabiolën e kemi në studio, ndryshe nga klipi, në ambjentet e shtëpisë të saj. Çfarë ishte ai sushi? Modernizojmë pak preshin, duhet. Sushi i bën shpesh herë në shtëpi? Jo. Unë gjithmonë gatuaj gjëra tradicionale që ishte më tepër thjesht se njerëzit lodheshin jo me tava, diçka ndryshe, thjesht më tepër, jo se i përdorën në shtëpi. Çdo gjë brenda normave hahet. Thjesht për të dhënë ide edhe rrisi. Për të dhënë ide, një antipas të thotë ishte. Po ishte e shishme. Ishte shumë e shishme. Bravo, të lumshin duart. Tani çfarë tjetër do të na shijoj edhe më shumë nga duart e tua? Dhe se kemi pak për vërës, por ne do bëjmë shumë gjëra të bukura sepse preshi triumfon. Preshi triumfon. Atëherë, për realizimin e kësaj recete duhet preshi triumfutari. Po. Dizim pak sobën, vaj ulliri. Themi të gjithë përbërësit. Atëherë, do si fillim do bëjmë. Jo, i themi një herë përbërësit, po. Patatin që na të proj, do bëjmë një thjesht një antipast në bazë të preshës julienë. Do përdorim pak qoftën, do përdorim këto erëza që kemi në bukën, qepën bukën të bëjë qoftën. Mirë. Preshim preshin që krijojmë julienin. Tani të mësojmë këtë prerjen julien. Julien, faktikisht vjen, është një prerje franceze që do të thotë e prerë holl, çdo gjë holl. Pra një prerje për zgjati, holl. Po. Prerja julien i shkon shumë preshit. Po, shkon sepse na ndihmon ka dhe ndarje. Nuk është se mundohet shumë, domethënë. Është gjithme gatshme si prerje julieni. Okay. Unë t'i shkoj shumë karotës kjo prerje? Po, i shkon karotës, i shkon kungullit, stecit, të tjerë. Po. Pra kjo quhet prerja julien. Po, julien. E prisni julien ju? Po, disa thonë po, disa thonë jo. Kjo është një prerje për ta bërë edhe më të bukur, pamjen e. Po, më tepër përdoret për dekore, është një gjithmonë në përfundim të pjatës përdoret. Ose kur e kalon pak në tigan për ta bërë më shumë krokante. Po, unë jell pak krip gjithmonë gjërave sepse zakonisht produktet gjithmonë siç janë natyrale kanë ujë.
Dhe kripa çfarë bën? Kripa e ndihmon të lçoj akoma më tepër ujë, që mos ta kërcasi vaj, të bësh pis ti e largojmë këtu. Sa shumë që mendon edhe për mua. Imagjino. Në fakt zonjat që din të gatuajnë mirë, sigurisht që mendojnë për të tjerët. Mendojnë vërtet. Tani, për të thyer pak ngjyrën, bën edhe një karrot julien. Gjithmonë, edhe pse e ndihmojmë gjithmonë me prersin edhe që na ndihmon për të prerë holl. Tani, okay. Kjo që po bën janë dekori apo përbërësit brenda të? Thjesht do bëjmë dekorin, në fund do merremi edhe me këtë. Atëre, besoj se vaji është i zemrë. Është ngrohur. Është ngrohur. Pra, na tepër patate. Na tepër patate. Ç'do bëjmë me patatën e tepruar? E presim pak holl. Në formë rrethore. Pa. Okay. Dhe do ta kalojmë në tigan. Po, tigan e fajmë çik. Shoj që po e kalon me gjithë lëkurë. Po, me lëkurë, sepse është shumë e hollë, lëkura. Dhe është edhe mund të hajë, sepse është shumë e hollë, nuk është e prishni. Pra nuk ka nevojë të qërohet. Ulim në dal. Po. Pra, edhe kjo do të përdoret për dekorimin. Po, dekor, domethënë do krijohet baza e julienit, ndërkohë që ato bëhen, presin dhe karrotën julien. Patatet e skuqura. Jo, shumë të mira. Vazhdojmë prerjet të julienit, po, të karrotës. Me patatën kemi mbaruar punën. Po, me patatën kemi mbaruar. Mund të ndihmoj që ta evitoj. Pra deri tani po merremi me pjesën dekorative të pjatës, besoj që qenka e thjesht bëria qoftes më vështirë qenka prerja julienë dhe dekorimi. Akoma, me qoftën do merrim pak më vonë, merremi me këto, sepse to ka nevojë të pushojmë mbasi skuqen, duhet të pushojmë. Po të ndihmoj unë? Po, ndërkohë që vazhdo. Okej. Okay. Okay. Po. Dhe, të ta për të që të... Ja, të lë dhe pak, po. Që të bëhen edhe më të shishme. Ndërko. Ndërko. Këto i kemi gati. Preshin e kemi prerë julien, kemi prerë karotën. Do marim mikserin. Do marim mikserin. Qoftet. Do të bëjmë qoftet. Si do t'i bëjmë të qoftet në mikser? Qoftet. Se me thënë të drejtën, ne brumin e qofteve, e zëm vetë me dorë, apo ja? Tani, për t'i rënë shkurt, Fabiola, po i kalon në grirje. Grirje, oke, okay, marim pak orët e bukës. Marim po preshit. Edhim pak qep. Shumë mirë, ato i kërposim pak. I kërposim pak në këto momente. Po, që ta përthithin. Oke. Okay. Ja, ku bëjmë të kërposim. Okay. Atere, tani, kemi vendosur në mikser, bukën e thërmuar. Bukën. Jo, morëm një kore nga buka që kishim aty, shtuam pak qep të njom, shtuam preshin, dhe dedhim pak kryp. Shumë falë piper. Dhe krip. Do bëhet brumi. Do shtojmë pak vaj ulliri që të na ndihmojë në ecje. Do bëjmë kështu, në këtë bazë përfitojmë qoftët me presh. Në është një bazë normale, vetëm se s'kemi futur mishin. Vezën. Dhe vezën, po. S'kemi futur mishin. Besoj që e kemi realizuar. Po, është realizuar. Okej. Okay. Ne duam thjesht sa të bëjmë tani. Tani çfarë ndërkohë mbaren edhe pjatën tjetër neve. Qoftë është vajnë, zot, po në të njëjtin vaj, kalojmë preshin julien. Preshin julien, të merrem unë me skuqen e ti. Po, mirë, të bësh. Do t'i lësh shumë pak kam përshtypjen. Po, e ke të rrurin, okay. Në tjetër, i shpërndan gjithë gjithë. Të ndimojnë?
nuk isha skuqur asnjëherë presh Julien. A mund të karamelizohet? Me kjo është delikat, mendoj se vetëm qepa mund të karamelizohet. Mirë, një pyetje. Tani çfarë bëva ti edhe karamelizohet? Çdo gjë ngrënë për mendimin tim në kuzhinë. Tani Fabiola do i hedhim vezë në një moment po, qoftë? Po, tani i hedhim vezën e ke këtu poshtë. Po e marr unë. Nëse e marr. Çfarë do ti bësh me? Do përdor vetëm të verdhën. A, do ta përdorësh vetëm përpara se ta kalosh në skuqja. Po, po, gjithë. Që të bësh kombinimin me këtë miellin e mistrit që më ke lënë këtu. Po, në fund fare po që të krijoj krokantën. Mirë. Ndërkohë që kam përshtypjen që preshi është realizuar dhe tani çfarë duhet të pastaj rrojmë me karrotën. Të bëj të njëjtën gjë me karrotën. Me karrotën. Mirë, shumë mirë, perfekt. Kjo është për efekt dekorimi. Po ndërkohë që preshin ne e kemi përdorur edhe për të bërë qoftët. Qoftët. Brumin e të cilit e bëm shumë thjesht. Po, baza është bukë. Morëm më qep, urdhër, piper të zi, krip. Po. Edhe një kokur vez. Tani formojmë në topsa. Dhe shumë interesante sepse ato do të thëskuqen në këtë vajin ku ne kemi kaluar dhe pak karrota dhe pak preshin dhe ka marr aromë të mirë. Është vërtet. Pra elementet e dekorimit të pjatës, të qofteve me presh, janë patatja deri tani, preshi i skuqur i prerë Julien dhe karrota e prerë Julien dhe e kaluar pak në skuqje nga unë. Pra e keni parë ndonjëherë këtë stil që kam mësuar unë në shtëpinë tonë me dy piruj. Shumë mirë, besoj që është bërë mjaftueshëm. Tani, tu kemi miell misri. Për arsye i kalojmë që të fitojë një krokantecë. Për të bërë më kontakt. Zakonisht anglisat janë krokante. Krokante përdorin në miellin e bardhë. Se mos përdorim diçka të verë, domethënë diçka të veçantë. Miellin e misrit. Edhe është më mirë fakt përdorimi i miellit të misrit. Elëm, se du t'i vëm tani direkt. Po prap me dy pyru në dëpunosh dhe këtu. Po, pa tjetër. Është... Ishtojmë? Ishtojmë. Shkundim pak, gjithmonë këshuar, për arsye që mos të krijohet milli djegur këtu. Po. Gjithmonë i japim një rumbull aki. Edhe këtu. Sa të votë kla i ke bërë? E, po, më pranë t'i pashë. Ndryshe nga qoftet që bëjmë unë dhe Albani, jemi gjitha të vetane në shtëpinë tonë, jemi shumë persona. Vërtet. E vërtet. Po, sa kanë shansë të hajnë, sa kënaj që me erë, ma të të vetë. Disa vejo a asyri. Po. Si shta ju shpreja që më the herën e pari. U bufuar i zbukuruar, unë dhe Albani. Okej, dhe kjo, më baro. Pra, qoftët me presh, interesante. Ne ju thua gjithmonë qoftët me mish. Me mish ose me patate? Me patate, me lule lakrën që e kalojmë, e bëjmë në të njëjtën mënyrë. Ndonjëherë edhe me spinaqin. Me spinaqin shumë i mirë është. Është vërtet shumë i mirë me spinaq. Ka, dimri ka shumë gjëra të mira. Dhe në dimër, fatkeqësisht, vetëm ke dëshirë të hash. Po. Pas ditja e gjatë në shtëpi, përpara televizorit dhe mendjen e ke vetëm të hash. Të hash, dhe të hash gjëra të rënda kryesisht. Çfarë është kjo që kemi? Në kuzhinë rrumuj. Asi gjë. Besoj u skuq. Po, u skuqim, i kalojmë, tash do merrim me dekorin e pjatës. Pjesa më e bukur që mua më pëlqen jashtë masë. Dhe ja ku e kemi. Okej. Okay. Po, vazhdo bëj dekorimin, ndërkohë unë i kaloj pak tek letra e kushinës. Po, të që e i shumë, po. Vërtet është shumë mirë. Sami? Puna në grup funksionon gjithmonë. Perfekt. Sidomos kur je në kushim. A një e pash që kemi pak djath, ta shtënë i djathin, ta bëjmë një antipas komplet. Shumë mirë. Me që në ndollen, pse jo? Djathin me patate shumë. Nuk e di, djemë të regjis në ndimoni edhe për në një gotë verë, pas taj. Okej. Patate, djath. Qofte. Perfekt.
Atëherë. Antipasta si me një. Si mendon, do vëm preshin, luajm pak me. Po, luajm me ngjyrën jeshile të preshit, sepse është pak si ngjyra e karrotës, skuqja e patates, për të bërë forma të ndryshme. Mhm. Më pëlqen ideja që i kemi dhënë formë kaq të bukur sot recetës sonë me presh, karrotat. Dhe më ndon fiks sikur je në ato restorante të Michelin, gourmet. Po, po varem se në restorantet po këto gjëra gatuajnë pavarësisht se shërbimi që i është. Madje gjëra që s'na ka shkuar asnjëherë mendja i shohim çdo ditë, kalojmë pranë tyre dhe nuk është se i përdorim. Po, e të leja anash e njësë për arsye që mos të humshim të bukurinë e kësaj të preshit dhe të karotit. Edhe është pjatë që konsumohet e gjitha. E gjitha, që tek qoftja, që tek... Shumë, shumë faleminderit. Unë nuk do të aprish bukurinë e pjatës njoma, të ndër. Po mirë vendosit dhe preshit njëmë. Jo, si të mendojnë ti? Unë mendoj si të mendosht ti, sepse e profesioniste e kësaj pune. Por, syri është shumë e bukur, momentin që e shek shtu. Okay. Të lumshin duart, Fabiola. Ja dhe qoftet me presh, unë nuk do të aprish dekorimin e pjatës të Fabiolës, të falenderoj shumë dhe do të provoj me njëherë qoftën. Juftoj të ndisht një spotet publicitare, mos haroni, se ne do të vjojmë të qëndrojmë në shtëpin tonë me të tjera risim.